ushtar, nën oficer dhe oficer, nderime adheut. Në ato 3 ditë të marsit nga 5 deri në 7 mars 98-ës, në Prekaz ndodhi një ndër betejat më heroike të historisë së kombit shqiptar. Dëshmor, përveç burrave u bën edhe fëmijët, gratë e pleqt, sepse Prekazi nuk ishte vetëm një fshat. Prekazi ishte një kështjell e lirisë, ishte një fortifikat e pamposhtur e kombit ton dhe i tillë mbetet edhe sot. Epopeja UÇK-s prandaj është një testament i përjetshëm i qëndresës, sakrificës dhe i pathyeshmërisë së popullit ton. Kjo epopej përveç se një betejë ishte një thirrje ndërgjegjes kombëtare që u dëgjua nga zemrat e miliona shqiptarëve kudo. Ajo ishte një kushtrim i lirisë që u përhap nga Prekazi në çdo cep të Kosovës, nga malet e Pashtrikut te fushat e Dugaxhinit, nga Drenica heroike tek Anamorava krenare, nga Mitrovica i Saboletinit tek çdo tokë ku jetojnë shqiptarët.